Ambasadori amerikan në Prishtinë, Christopher Dell, i tha zërit Amerikës se Kosova ka kaluar në për një sprovë të sukseshme të organizimit të zgjedhjeve. Ambasadori Dell e vlerësoi me rëndësi pjesëmarrjen e pjesëtarëve të komunitetit serb në zgjedhjet për pushtetin komunal, por hodhi poshtë çdo mundësi për ndarjen toksore të Kosovës. Në intervistën dhënë korrespondentit ton në Prishtinë, Besim Abazi, ai tha se një mundësi e tillë do të ishte një katastrofë për Kosovën dhe për vetë rajonin. Zotë ambasador, Kosova është në përfundim të procesit të zgjedhor për pushtetin lokal. A e ka kaluar ajo provën që kanë paraqitur për të këto zgjedhje? I believe it came through with flying colors, meaning very well indeed. Unë mendoj se kjo ka kaluar me sukses, do të thotë vërtet shumë mirë. Gjatë fundjavës pam provën e fundit të suksesit të institucioneve të këtushme, kur Komisioni Ankesave vendosi për rivotime në tri komuna. Mendoj se është shenjë shumë e mirë që një institucion i tillë i pavarur është në gjendje të marrë një vendim të tillë dhe partitë politike ta respektojnë atë. Në tërsi, mendoj se kjo është një dëshmi e mirë e institucioneve të shëndetshme këtu. Kohët fundit ka patur shumë akuzën dhe njët partive politike, e dëmtojnë këto akuza procesin. Well, I think you have to expect that in the emotion of campaigns, people after all have put a lot of time. Mendoj se duhet pritur që në emocionet e fushatës, kur njerëzit kanë shpenzuar shumë kohë për pjekje dhe para për të fituar dhe kanë ndjenja të fuqishme për këtë çështje, dhe do të luftojnë me të gjitha mjetet që i kanë në duar për të arritur fitoren. Dhe prandaj i kemi institucionet e pavarura roli të cilave është që të jenë të drejta dhe objektive, që të shohin se çfarë po ndodh dhe të marrin vendime përfundimtare. Jam inkurajuar që e bën këtë, morën vendime të guximshme dhe partitë politike po i respektojnë. Në vend që të dëmtojnë Kosovën, mendoj se kjo është e mirë për vendin. Ambasador, debatet para zgjedhjeve por edhe pas tyre kanë nxitur shumë debate rreth mundësisë ndryshimit të koalicionit qeverisës në Kosovë apo edhe të mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme për pushtetin qendror. Ju si shihni këto debate dhe a mund të ndodhin ndryshime të tilla? In a democracy, elections are the defining act. These are the things that create a dynamic that give momentum to political life. We've just gone through a series of elections here. Në demokraci zgjedhjet janë akt përcaktues, një gjë që krijon ritmin e jetës politike. Ne sapo kemi kaluar nëpër një cikël zgjedhësh. Është e natyrshme që në fund të një procesi të tillë, aktorët politikë rivlerësojnë fuqinë e tyre, pozicionin e tyre dhe interesin e tyre politik dhe marrin vendime mbi këtë bazë. Kjo është thjesht normale në një demokraci, posaçërisht në sistemet parlamentare, dhe unë mendoj se është shumë e shëndetshme dhe e mirë për një vend që partitë politike të kalojnë për procesin e vlerësimit se ku ndodhen dhe çfarë do të bëjnë. Si rezultat keni një qeveri që pasqyron raportin e forcave kombëtare. Unë mendoj se është e mundshme që të kenë ndryshime në koalicion, por kjo është çështje e partive që të vendosin për veten pasi të kenë vlerësuar se ku janë interesat e tyre. Zotë ambasador, zgjedhjet nuk patën sukses në veriun e Kosovës, ndërka që në pjesën jugore të saj kemi patur një pjesëmarrje të konsiderueshme të pjesëtarëve të komunitetit serb. Kjo mënyrë e votimit apo e përvjen atë që është quajtur si shqetësim për ndarjen toksore të Kosovës? The partition of Kosovo is not something that's on the agenda. Although there are certain interests in other regional capitals who might like to see that, it would be a terrible disaster for Kosovo and for the region. Ndarja e Kosovës nuk është në rendite. Ndonë se ka interesat e qartë në kryqëtet e tjera të rajonit që do të donin të shihnin një gjë të tillë, kjo do të ishte katastrofe të mërshme për Kosovën dhe për rajonin. Nëse të rrisni perin e mëngës, atëherë tërë mënga do të shturohet. Dhe kjo është rreziku me të cilën përballemi kur njerëzit flasin për ndarjen. Ajo që mendoj se është krahasim i qëndrueshëm për të bërë ndërmjet veriut dhe jugut është se serbët që jetojnë në jug të lumit Tiber e kanë parë qartësisht se është në interesin e tyre të marrin pjesë në këtë ndërmarrje tundose për të ndërtuar vendin dhe për të forcuar institucionet e tij. Ata e kanë parë se ku është interesi i tyre dhe kanë vendosur që të marrin kontrollin mbi jetën e tyre nëpërmjet qeverisjes lokale. Mendoj se kushërinë e tyre në veri do të ndjekin këtë me kujdes dhe do shohin ndryshimet e mëdha në cilësinë e jetës së serbëve në enklavat jugore, në përmjashtime të rolit të tyre më të madh në qeverisjen komunale, duke ndihmuar krijimin e vendeve të punës, mundësive të reja për kujdes shëndetësor. Nuk mendoj se kjo porosi do të tretet tek serbët që jetojnë në veri të lumit Ibër.
Ambasador Kosovë për mbush 2 vjet që kur është bërë pavarur, ndonë se rjesuar se e ka kriua një farë qëndrushmërie, edhe më te imbeten mja sfida të hapur asë që është vendosje sundimit të ligjit, lufta kundër krimit organizuar, kundër korupcionit të tjera. A e në shqetësuar se këto që është i për Kosovë? I think Kosovo should be, is rightly proud of all it's achieved in just 2 years. It's come an awful long way, and let's not lose sight of that as we talk about the problems. There's still an awful lot of which the people. Mendoj se Kosova duhet të jetë dhe është krenare për të arritur atë saj për vetëm 2 vjet. Ajo ka kaluar një rrugë mjaft të gjatë. Mos të harojmë kur flasim për problemet që janë shumë, se njerëzit e këtij vendi duhet të jenë krenar dhe duhet të përgëzojnë veten. Disa gjëra që i përmendët janë gjithsesi sfida të mëdha. Gjatë vitit të ardhshëm kemi disa gjëra me të cilat duhet të merremi. Ju i përmendët korrupsionin dhe krimin organizuar. Unë i vë të gjitha këto në kategorinë sundimit të ligjit. Forcimi i sundimit të ligjit në këtë vend është thelbësor për të forcuar themelet e demokracisë këtu dhe kjo duhet të jetë pjesë e rëndësishme e agjendës sonë për vitin 2010. Kosova është njërë nga 64 vendet të botës. A është mjaftueshme kjo njohje dhe çfarë mund të bëjë Prishtina më shumë? Well, I think it's a good number. It represents a lot of progress in just 2 years, but clearly we want to see more countries recognize Kosovo. Ultimately, we want to see every country. Mendoj se është numër i mirë. Ai paraqet përparim të madh për vetëm 2 vjet, por sigurisht do të dëshironim që më shumë vende ta njohin Kosovën. Sigurisht do të donim që të gjitha vendet e botës ta njohin Kosovën, ta njohin të drejtën e qytetarëve të Kosovës për të përcaktuar të armën e tyre dhe për të respektuar vendimin e tyre. Mendoj se duhet të bëhet më shumë, por është e vështirë. Miqët dhe partnerët e Kosovës si Shtetet e Bashkuara po bëjnë gjithçfarë është e mundur për të siguruar më shumë njohje dhe jam i bindur se do të shohim njohje të reja në fillim të vitit të ri. Sigurisht sa po gjykata ndërkombëtare e drejtësisë të marrë një vendim, do të shohim një zhbllokim të njohjeve. Dhe cili do të jetë roli i Shteteve të Bashkuara në këtë proces? Well, the United States is clearly a friend of Kosovo. That's not a surprise to anyone. Shtetet e Bashkuara janë qartazi miqtë të Kosovës. Kjo nuk është befasi për askënd. Ne e mbështesim Kosovën nëpërmjet diplomacisë sonë. Sa herë që Kosova kërkon njohje nga ndonjë vend, ne natyrisht flasim edhe e mbështesim dhe inkurajojmë qeveritë që të përgjigjen pozitivisht. Zotë ambasadori, faleminderit shumë. Thank you very much.